Tash do të flasëm pak për një aspekt tjetër, po ashtu kjo ka të bëjë me ligjshmërinë midis Allahut dhe shanu dhe njeriut, që është njeriu si përgjegjës. Pra, prej aspekteve të ligjshmërisë midis Allahut dhe shanu dhe njeriut, është edhe ngarkimi i njeriut me obligime nga ana Allahu Xhaleshanuhu. Ndërsa nga ana e njeriut pranimi atyre ngarkesave apo obligimeve. Për me kuptu këtë, pa tjetër duhet që të hin pakës ma detajisht të analizëm këtë. Edhe normal këto pikat të cilat dhe t'i theksojmë, këto kanë të bëjnë apo nxirren prej Kuranit Kerimit nga ajetet e Allahut Xhaleshanuhu. Në një prej aspekteve të ligjshmërisë midis Allahut dhe njeriut është se çdo gjë që ekziston në këtë gjithësi i nështrohet Allahut fuqiplot. Pra, Allahu Xhaleshanuhu ka kriju krijesa të ndryshme dhe të gjitha këto krijesa nuk mund të dalin jashtë vullnetit Allahu Xhaleshanuhu apo jashtë dëshirës së ti. Por, disa prej tyre i nështrohen Allahu Xhaleshanuhu në mënyrë automatike, do me thonë pa vullnet, pa mundësi për zgjedhje, bie fjala sikur guri, xhehet, yjet, apo trupat qiellorë në përgjithësi. Pra këto i nështrohen ligjit të Allahut Xhaleshanuhu, edhe planit apo planifikimit të Allahut Xhaleshanuhu, edhe këto nuk mund të dalën njashta këti plani që ua ka caktua Allahu Xhaleshanuhu. Këto ne i quajmë ligjet natyrore. Pra, edhe ligjet natyrore, edhe ato janë caktimi Allahu Xhaleshanuhu. Caktim i Allahu Xhaleshanuhu. Prej krijesave të cilat i krijoi Allahu Xhaleshanuhu, ka disa të cilat i nështrohen Allahu Xhaleshanuhu në mënyrë të instiktit. Ajo është e sikur për shembull kafshët. I nështrohen Allahu Xhaleshanuhu në mënyrë të instiktit. Por kena edhe disa krijesa tjera të cilat i nështrohen Allahu Xhaleshanuhu pse ashtu janë të krijuar në bazë të krijesës. Ashtu Allahu Xhaleshanuhu ka kriju që te se e nështrum ajo, apo i nështrum. Ato janë melaqet, të cilat nuk e kundërshtojnë urdhën e Allahut Xhaleshanuhu, edhe e zbatojnë urdhën e Allahut Xhaleshanuhu në mënyrë, do të thënë, duke u bazuar në krijimin e tyre, ashtu i ka kriju Allahu Xhaleshanuhu. Jo se në bazë të vullnetit apo mundësisë për zgjedhje. Për këto kuptime të cilat i përmendëm, flasin edhe shumë ajete kuranore. Unë do të përmendi këtu një ajet që gjendet në surën Al-Baqara, ajeti 116, ku Allahu Xhaleshanuhu thot: "Lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun." E ti është gjithçka që ka në qiej dhe në tokë. Të gjitha i nështrohen Allahut fuqiplot. Aspekti tjetër i lehtësmërisë midis njeriu dhe Allahut fuqiplot është se njeriu për nga një aspekt është nështrues apo i nështrohet Allahut Xhaleshanuhu, por edhe ka mundësi për zgjedhje, për vullnet. Pra njeriu Allahut Xhaleshanuhu e pajisi me disa veti, të cilat veti nuk i ka dikush tjetër, krijesa tjera,
Domethën e bëri Allahu Xhaleshanu që në disa aspekte të jetës njeriu të ngjaj gjërave që janë të ngurta, siç e përmendëm për shembull yjeve e të ngjashme. Edhe njeriu këto i nështrohet ligjive të Allahu Xhaleshanu në këtë mënyrë duke mos patur mundësi që të dal jashtë atyre ligjeve. Për shembol, njeri u don apo nuk don, pa tjetër është i rrethum me disa ligje, bie fjala me ligjet e atmosferës. Pra njeri u jeton brenda shtypjes atmosferike, don nuk don. A mund dalë jashtë asaj, nuk mundet. Po ashtu njeri u jeton brenda disa ligjeve që janë domethënë ligjet e trupit, për shembull tretja, qarkullimi i gjakut, a mundet jashtë aksimve? Nuk mundet. Nuk mund t'i theje këto ligje. Po ashtu ligjet e nxehtësisë, e dritës edhe kështu me radhë domethënë. Por nga një anë tjetër, Allahu Xhaleshanuhu njeriut i dha një mundësi, një fuqi që është e vullneti i njeriut apo mundësia për të zgjedh edhe e bëni të lirë që të mund të zgjedh atë që don edhe të refuzoj atë që nuk e don. Lidhur me këte se njeriu është i lirë, ka mundësi dhe më thonë të zgjedh apo të mos zgjedh, flasën shumë ajete kuranore. Ne këtu do të përmendim vetëm disa. Për shembull kemi surën El Beled, ajeti 1, ku Allahu Xhaleshanu u thot, ajeti 10, Allahu Xhaleshanu thot, wa hadaynahu an-najdayn, dhe i sqaruam ati për të dy rrugët. Do më thonë Allahu Xhaleshanu njeriut i ka sqaru për të dy rrugët. Cila është rruga e drejtë dhe cila është rruga e shtremët. Do më thonë gjithësisht Allahu Xhaleshanu i ka tregu rrugën e hajrit edhe rrugën e sherrit, rrugën e keqe. Kur thot se ja sqaru, do më thonë ja mundësu, thonë don a je zgjedh. Po ashtu në surën e Shems, ajeti 8, Allahu Xhaleshanu thot, fa elhamaha fujuraha wa taqwaha, dhe ja mësoj se cilat janë të këqijat dhe të mirat e tija. Do më thonë ja mësoj njeriut, Allahu Xhaleshanu, edhe të këqijat, edhe të mirat. Do më thonë me fjalë tjera, thot, thonë do, ka mundësi njeriu ta zgjedh. Ndërsa në surën Al-Insan ajeti 3, Allahu Xhaleshanu thot: "Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura." Ne e udhëzuam atë në rrugë të drejtë. E ai do të jetë, nëse do të jetë mirënjohës, bëhet mirënjohës ose përbuzës. Në më thonë thonë do e zgjedhene. Po ashtu në surën El Kehf, ajeti 29, Allahu Xhaleshanu thot, fa men sha e fel ju'min, wa men sha e fel jekfur, aj që do mund të besoj, aj që do mund të dhe të mos besoj. Në më thonë Allahu Xhaleshanu njeriun e la të lirë, edhe nuk e detyron as njërën të bëje. Në më thonë me dhunim, me detyrim. Normal se urdhra është, urdhron që ta zgjedhë rrugën e drejtë, por nuk e detyron.